biseda u përqendrua edhe si herë të tjera tek progresi i bërë në adresimin e prioriteteve kryesore që e lidhin Shqipërinë me destinacionin europian dhe diskutuam dhe për raportin dhe rekomandimin pozitiv pa kushte të Komisionit Europian. Ndam mendimin se me marrjen e këtij rekomandimi nis një fazë re për vendin, sepse i gjithë procesi i integrimit është një proces për vendin dhe për ardhmërinë e tij të bazuar në një shtet modern dhe institucione demokratike për cilat ndihmon jashtëzakonisht ky proces dhe nga ana tjetër sigurisht që folëm edhe për sfidat e mëdha që lidhen me këtë proces në vijim. Ashtu si kundër e kam falenderuar edhe drejt për drejt gjatë bisedave dhe edhe sot Kryeministri Michel për mbështetjen e tij të vazhdueshme, inkurajimet e tij të vazhdueshme dhe për gjithë mbështetjen që vendi i tij i jep Shqipërisë dhe qëndrimin ndaj procesit të zgjerimit në tërësi, dua që ta falenderoj edhe publikisht. Ne besojmë që Shqipëria meriton një vendim për të hapur negociatat. Natyrisht jemi të dishëm që hapja e negociatave nuk është fundi i përpjekjeve tona, po është fillimi i një faze të re dhe të gjatë përpjekjesh dhe kemi besim se në këtë përpjekje kemi edhe mbështetjen e Belgjikës dhe të miqve dhe partnerëve tanë europian. Padyshim dhe jo e fundit për garancia, diskutuam edhe për rajonin, diskutuam për ecurinë e procesit të bashkëpunimit rajonal, për intensifikimin e marrëdhënieve rajonale dhe nuk është rasti që Kryeministri Michel ndaloi në Tiranë, por do të vazhdoj vizitën e tij më pas në Beograd, duke dhënë një mesazh të qartë mbështetje dhe inkurajimi për rrugën e re ku ka hyrë rajoni dhe për intensifikimin e marrëdhënieve dy dhe shumë palëshe mes vendeve të rajonit. Duke falenderuar edhe një herë shumë përzemërsisht i dashur mik dhe duke shpresuar që herën tjetër vizita do të jetë më e gjatë, sepse Shqipëria sot ju ka pritur në një ditë me diell në Tiranë, po është e vogël për shumë më e madhe se Tirana dhe ka shumë gjëra për të parë dhe për të shijuar. Kam kënaqësinë të kaloj fjalën. Merci beaucoup. Je souhaiterais naturellement commencer par Sigurisht do doja të filloja duke falenderuar kryeministrin Edi Rama për ftesën e tij dhe për pritjen e tij. Dhe siç e tha kryeministri, patëm rastin, kemi pasur rastin me shumë raste të takoheshim, disa herë në anë të takimeve ndërkombëtare, ndonjëherë në mënyrë dypalshe, siç ndodhi para disa javësh në Bruksel, ku patëm rastin të shkëmbonu në mënyrë të thelluar për marrëdhënie dypalshe ndërmjet Belgjikës dhe Shqipërisë, por dhe për marrëdhëniet ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Duhet të theksoj disa elemente që duken shumë të rëndësishme. Pika e parë është kjo vendosmëri për të punuar së bashku për të forcuar, ushqyer, konsoliduar marrëdhëniet dypalshe në të gjitha fushat në planin politik, diplomatik, por edhe duke u përpjekur të stimulojmë kapacitetin e përforcimit të marrëdhënieve ekonomike tregtare
Dhe gjatë takimit identifikuam disa iniciativa konkrete dhe ekipet tona diplomatike do të punojnë për t'i thelluar dhe më shumë në kuadrin dypalësh përpjekjet ekonomike, investitorët, botën akademike gjithashtu, botën kulturore, për të forcuar bashkëpunimin, mirëkuptimin reciprok dhe për të ushqyer këtë partneritet të fortë të miqësi diplomatike që na bashkon. Kjo është pika e parë e rëndësishme. Pika e dytë, kemi patur rastin gjithashtu të përmendim një sfidë të rëndësishme në marrëdhënie dypalëshe, e rëndësishme gjithashtu për Bashkimin Evropian, çështja e emigracionit. Partneriteti në fushën e emigracionit, kjo është e rëndësishme, duhet të theksoj përpjekjet që janë realizuar dhe që vlerësohen shumë me të drejtë nga autoritetet në drejtimin e kryeministrit për të pasur një partneritet të ndershëm, cilësor në fushën e emigracionit. Belgjika e konsideron Shqipërinë si një vend të sigurt dhe është e rëndësishme të punojmë së bashku për të lëshuar mesazhe inkurajuese për të parandaluar format e migracionit ilegal dhe punojmë të kapur dorë për dorë dhe përpjekjet e bëra janë vlerësuar. Një pikë shumë e rëndësishme që është në qendër, në zemër të shkëmbimeve tona, ndodhi dhe sot, siç ka ndodhur dhe më parë gjatë takimeve të mëparshme në Bruksel, është ambicia që kemi për të luajtur në një rol kyç në bashkimin, në të ardhmen e Bashkimit Evropian, duke mbështetur reformat që duhen ndërmarrë për të thelluar Bashkimin Evropian, për të forcuar dinamizmin ekonomik, për të forcuar investimet, për mirësuar sigurinë e jashtme dhe të brendshme, për të menaxhuar çështjen e migracionit. Por kjo ardhme e Bashkimit Evropian kalon nëpërmjet një vizioni dhe më të qartë të marrëdhënieve tona me vendet e rajonit të Ballkanit. Dhe këtu dua të them publikisht se ne vlerësojmë gjithashtu me të drejtë përpjekjet e rëndësishme që janë ndërmarrë nga qeveria drejtuar nga Edi Rama në fushën e shtetit të drejtës, në fushën e reformës në drejtësi. Do të inkurajojmë, do vazhdojmë të inkurajojmë të përpjekje kaq të rëndësishme që shihen nga qeveria belge si shumë të rëndësishme. Këto nuk janë të lehta për të zhvilluar dhe për të zhvilluar një kapacitet për afrimin me Bashkimin Evropian. Para disa ditësh u dha një rekomandim i rëndësishëm i Bashkimit Evropian që hap mundësinë pa kushte. Këto janë fjalët e Komisionit Evropian drejt procesit të antarësimit dhe në javët e ardhshme do të ketë diskutime politike shumë të rëndësishme të nivelit të lartë në xhirin e Bashkimit Evropian ndërmjet shefave të shtetit dhe qeverisë në një summit që do ketë vend në Sofje. Do të jetë rasti për të shkëmbyer në lidhje me të ardhmen e Bashkimit Evropian dhe vendet e rajonit. Do të merret një vendim në muajin qershor, i cili do të jetë shumë i rëndësishëm. Dhe jam dakord të mbajmë të ruajmë një dialog të ngushtë ndërmjet me kryeministrin për të nxitur zhvillimet në lidhje me këtë vendim që do merret në muajin qershor. Nuk mund të them tani një vendim zyrtar, por Belgjika do shprehet në muajin qershor. Megjithatë, me shumë qartësi, me shumë vendosmëri them se ne dëshirojmë në një mënyrë apo në një tjetër të vazhdojmë përpjekjet për afrimin e Bashkimit Evropian me Shqipërinë, gjithashtu aftësinë, mundësinë për të thelluar reformat brenda Bashkimit Evropian dhe për të nxitur thellimin e përpjekjeve brenda Shqipërisë, për të dhënë një sinjal perspektivash pozitive optimiste dhe të marrin parasysh përgjegjësitë zbatimin e reformave në mënyrë që të integrojmë edhe më shumë dhe ky është një parim i rëndësishëm për Bashkimin Evropian. Sidoqoftë, faleminderit për këtë takim, për të shkëmbim shumë të hapur, të partneritet dhe jam i bindur për ndershmërinë e vendit tim
për të marrë parasysh përpjekjet që janë bërë dhe për të vënë në dukje gjithçka që e mundur që të kemi rezultate të prekshme nga qytetarët e vendit tuaj, që ky afrim mos jetë një afrim fasade, por të shprehet me mundësinë për të konsoliduar lidhjet në fusha të ndryshme politike, diplomatike, në fushën e sigurisë, në fushën e menaxhimit të emigracionit, shkëmbime tregtare e tjerë. Faleminderit. Përshëndetje, një pyetje për të dy kryeministrat. Zoti Michel, ju thatë se Belgjika nuk ka një vendim zyrtar ende për sa i përket vendimit për çeljen e negociatave për antarësinë të Shqipërisë. Gjithsesi, ju personalisht mendoni se Shqipëria e meriton çeljen e negociatave? Dhe zoti Rama, ju keni bërë shpesh apele kohët e fundit kryetarit të opozitës Basha për të bashkëpunuar për çeljen e negociatave. A do të ishit ju dakord se jo të merrit një tur të përbashkët me zotin Basha në kancelarit kryesore të BE-s pikërisht për negociatat? Faleminderit. Sur le premier point, ma visite vizita ime sot në Shqipëri nuk është një rastësi. E pranova me kënaqësi ftesën që mu bë, sigurisht për të dhënë një sinjal nga ana e Bashkimit Evropian, një sinjal miqësie, një sinjal respekti, vlerësimi për përpjekjet e rëndësishme që janë kryer. Dhe njëkohësisht, siç u tregua nga zoti Rama, është e rëndësishme që fillimi i një procesi antarësimi nuk është pika e mbërritjes, është vetëm fillimi, mundësia për të nxitur përpjekje të tjera, reforma shtesë, dhe ky afrim duhet të konkretizohet hap pas hapi. Dhe në procesin e vendimmarrjes në gjirin e Bashkimit Evropian duhet të respektoj kalendarin e përcaktuar. Nuk mund ta vë qerrën përpara kaut. Pra, është në fillim mbledhja e shefave të qeverive të antarëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, pastaj kjo pikë do vendoset në rendin e ditës në një mbledhje zyrtare dhe në atë moment do të komunikoj vendimin e Belgjikës, por megjithatë duhet të jem do të jap rreth kryesës së Bashkimit Evropian një mesazh vullneti, një mbështetje të përpjekjeve dhe do të kemi rastin të vazhdojmë rregullisht të dialog politik me kryeministrin, sepse unë bëj pjesë në ata që mendojnë se duhen njohur përpjekjet e kryera, duhen nxitur këto përpjekje dhe mos kërkohen përpjekje pa pasur vijim, pa u ndjekur vijimi i këtyre përpjekjeve me rezultate të dukshme. Ju e dini që unë nuk flas asnjëherë për opozitën në gjuhë huaj, kështu që përgjigja ime shumë shkurt është që pyetja juaj s'ka nevojë për përgjigje, pasi patjetër do të ishte vërtet një gjë shumë e vlefshme nëse ajo do të ndodhte. Përshëndetje, Edel Besani nga televizioni shqiptar. U fol për në terma konkret, sa i takon disa zhvillimeve në bashkëpunim në tregun ekonomik, në aspektin akademik dhe kulturor. A mund të kemi diçka, një informacion më shumë sa i takon këtyre projekteve dhe me hapjen e negociatave në qershor, si e shikon qeveria jon, si e shihni ju zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, me çfarë mundësish të shtuara? L'ambition que nous avons partagée që ndam së bashku ishte që të kishte një njohje më të mirë, një mirëkuptim reciprok ndërmjet Shqipërisë dhe Belgjikës, jo vetëm në planin politik, jo vetëm në terrenin diplomatik. Ambicia është të shohim se si mund të inkurajojmë, mobilizojmë sektorin privat, investorët, të kemi një njohje, një kuptim më të mirë të mundësive potencialeve të zhvillimit ekonomik, mundësive të partnerariatit në fushën tregtare ndërmjet dy vendeve. Po marr një shembull.
Kemi disa ndërmarrje që janë të specializuara në Belgjik në sektorin e infrastrukturës. Ndoshta një vend si Shqipëria ka ambicie zhvillimit të sektorit turistik, që është një mënyrë për të forcuar gjithashtu zhvillimin ekonomik, për të stimuluar investimet, për krijimin e vendeve të punës dhe një mbështetje në planin social, dhe ndoshta mundësia të nxitet Shqipëria për të tërhequr dhe më shumë turistë nga Belgjika apo vendet e Bashkimit Evropian. Kjo do të ndihmonte një njohje më të mirë të këtij vendi dhe kjo do të ndihmojë për të favorizuar afrimin me Bashkimin Evropian në mënyrë të pakthyeshme. Pra janë një rast konkret ku ne menduam të kërkojmë ekipe diplomatike të punojnë, të organizojnë takime, mbledhje me përgjegjësit në ministri për të parë mundësitë për të vendosur prioritetet në fushën e investimeve, duke mbledhur Federatën e Investitorëve të Belgjikës që mund të ndërmarrin aktivitete. Kjo mbledhje mund të organizohet në Bruksel, mund të organizohet këtu, por gjithsesi të organizohet një proces që do të nxjisë investimet dhe shkëmbimet ekonomike. Me të njëjtin arsyetim në fushën kulturore, në fushën universitare, në fushën e shkëmbimit të studentëve. Kjo gjithashtu është një mënyrë për të konsoliduar në mënyrë afatgjatë dhe të pakthyeshme lidhjet ndërmjet dy popujve tanë, ndërmjet vendeve tona, ja pika shumë konkrete që janë menduar. Dhe kemi dhënë udhëzime misioneve diplomatike që të punojnë për të mbledhur propozime dhe në muajt e ardhshëm dhe javët e ardhshme. La réponse est très simple. Çelja e negociatave është një proces i cili e fut vendin në një fazë tjetër sfida shumë të mëdha për të quar përpara reformat, për të treguar seriozitet në zbatimin e reformave dhe patjetër i jep vendit një status tjetër edhe në sytë e investitorëve të huaj, edhe në sytë e vizitorëve të huaj. Ne kemi folur për atë çka mund të bëjmë së bashku në rastin e marrëdhënieve me Belgjikën për të sjell shumë më tepër turistë dhe po ashtu për të interesuar më tepër investitor potencial në sektorin e turizmit, duke parë edhe një trend jashtëzakonisht inkurajues por dhe sfidues rritje të numrit të turistëve, po edhe në fusha tjera e njëjta gjë, dhe është fakt që tregon historia e procesit të integrimit, se vendet që kanë hapur negociatat kanë hyrë në një fazë 3 dhe në aspektin e rritjes së interesimit të investitorëve për këto vende. Bonjour, Philippe René, journal Le Soir à Bruxelles. Gazeta Le Soir në Bruxelles, një pyetje për kryeministrin Rama. Zoti kryeministër, dua t'ju pyes nëse deri në vendimin e Bashkimit Evropian të qershorit, ndërkohë vendi juaj mund të marrin përpjekje shtesë për të bindur vendet anëtar aktual për të mbështetur rekomandimin dhe në planin e marrëdhënieve në rajon, a nuk është ende vendi për të saktësuar një herë e mirë se ëndrat e disave për një Shqipëri të madhe, një afrim me Kosovën, duhen më njanuar përfundimisht. Para së gjithash, dua të theksoj me forcë se ka vetëm një gjë të madhe në të ardhmen e të Shqipërisë, të shqiptarëve, është Evropa e madhe me shqiptarët brenda. Qofshin shqiptarët e Shqipërisë apo të Kosovës, apo shqiptarët e të gjithë rajonit në vendet e tjera ku ata jetojnë. Së dyti, do të thoja që për ne nuk është një çështje për të mbyllur, nuk bëhet fjalë që të mbyllemi apo të marrim frymë të lehtësuar, sepse jemi shumë të ndërgjegjshëm se ky është një proces që vazhdon dhe do të vazhdojë, sepse është për të mirën e Shqipërisë
është ajo që duhet të bëjmë për fëmijët tanë dhe për brezat e ardhshëm. Reforma dhe procesi i integrimit nuk janë diçka që bëhet sepse Brukseli na e kërkon, sepse janë të tjerët që na e kërkojnë. Janë çështje për jetë apo për vdekje ndërmjet Shqipërisë të shkuarës dhe Shqipërisë të ardhmes. Mund t'ju siguroj se çdo ditë punoj me këtë frym dhe çdo javë ka gjëra që kryen që ndodhin në Shqipëri. I thash kryeministrit se kemi hyrë në këtë proces të pastrimit të drejtësisë dhe janë 21 gjyqtar dhe prokuror të nivelit të lartë që nuk kanë mundur të kalojnë vetingun dhe kjo është një demonstrim i një vullneti shumë të fuqishëm për reforma, por dhe për zbatimin e tyre. Por duke thënë këtë, dua të shtoj se jemi shumë të ndërgjegjshëm, se kjo rrugë është e gjatë, sepse duhet që pas pastrimit duhet që ky sistem të funksionojë dhe të jap shembullin e një funksionimi si në të gjitha vendet evropiane.